i nderuar presidenti i Republikës, shkëlqyesi i tij Zoti Ilir Meta, të nderuar zonja zotëri, dibran të devotshëm, kam kënaqësinë që si një nga përfaqësuesit e komunitetit dibran të jem këtu midis jush. Pra padyshim gjithmonë kur mlidhemi në dibranët, ndjejmë kënaqësi për njëri tjetrin se kemi ç'i themi njëri tjetrit për t'i treguar vlerën, punën, trimërinë, mençurinë që kanë dibranët. Ne si shoqate e komunitetit dibran në aktivitetet e shumta që bën për të promovuar historinë, patriotizmin, luftën e paraardhësve tan, shumë njerëz të shquar që kanë lënë mbresa, që kanë lënë gjurmë në historinë jo vetëm të Dibrës, por në historinë e Shqipërisë, neve bëjmë këtë herë mbas here për të mos harruar traditën, por për ta përforcuar atë dhe për ta çuar më tej. Njëkohësisht në shumë aktivitete artistike kulturore, ne kemi vlerësuar shumë njerëz të cilët kanë lënë gjurmë dhe kanë dhënë një kontribut në artin dhe sportin shqiptar. Padyshim, në këto momente nuk duhet të lënë, nuk duhet harruar, por njëkohësisht duhet vlerësuar, duhet nënvizuar vlerësimi që kemi ne nga institucione të ndryshme të vendit, por njëkohësisht ajo që është më e rëndësishme, një vlerësim që kemi patur herë mbas here nga presidenca e Shqipërisë dhe veçanërisht nga shkëlqyesia e tij presidenti i Republikës. Kjo na bën që të vlerësojmë dhe ne veten tonë për të na mobilizuar për mëtej në të gjithë aktivitetet që do bëjmë. Më vjen e çuditshme në një moment që në një sallë thuren intriga, e thuren shpifje, e thuren këtu në këto oborr të gjelbërt, thuren këngë edhe valle. E shikoni pra se çfarë ndryshimi kemi ne me ata. Por me siguri që edhe ata do të korrigjohen. Pra, duke ndjekur shembullin ton. Po s'ka dyshim që kur flasim për ata, na vjen padyshim edhe për të qeshur. Por edhe kjo është një kënaqësi, është një kënaqësi për ne. Dua të vlerësoj padyshim sot që jemi mbledhur në këtë ditë kaq të bukur, që edhe Zoti dha këtë diell të mrekullueshëm dhe këtë temperaturë të mirë. Vlerësojmë ansamblin me një emër të shquar, nderin e kombit Aziz Drell. Kështu që ky ansambël tregon që është një vazhdimësi e sukseseve e lavdis të këtij emri, por dhe që lën gjurmë në thesarin e artit kulturor shqiptar. Dhe nuk do ta zgjat shumë për sukseset e mëdha që ka ky ansambël, por vetë fakti që erdhëm deri këtu dhe vlerësohemi nga presidenti i Republikës tregon me vërtet vërtetësinë e këtij suksesi të këtij ansambli. Padyshim me drejtuesin shumë të talentuar Avni Ndreu, me të bijën e tij dhe me të gjithë këta artistë të mrekullueshëm që na kanë nderuar me kërcimet e tyre, me këngët e tyre, me kostumet e tyre, na kanë nderuar në skenat e të gjithë vendeve të Europës që kanë shëtitur dhe kanë treguar se ja ku është niveli i artit shqiptar, ja ku është niveli i artit dibran, ja pra ku është vlera e këtij thesari që neve ruajmë sot dhe demonstrojmë sot. Ju falenderojmë për mikpritjen dhe ju falenderojmë ju artistë të mrekullueshëm për kërcimin e mrekullueshëm e të bukur, për talentin tuaj dhe ju urojmë suksese të mëtejshme, që miru pafshim në koncertet të tjera, në takimet të tjera dhe pse jo dhe në dekorimet të tjera.